Kjo është kënga që i dedikohej masakrave serbe në Dumre. Rreth datës 25 mars 1913, forcat serbe, pas një luftimi me banorët e Dumres, fitojnë luftën dhe futën në fshatrat e zonës tonë. Aty, marrin djemë të rinj të moshës 14-15 vjeç dhe i çojnë në kodrat e Alajbegut. Aty, i rreshtojnë një për një dhe fillojnë t'i pushkatojnë. Kush lëviste, e qëllonin me bajonet, që të siguroheshin për vdekjen e tij. Ne do të risjellim këtë histori 107 vite më vonë. Na ndiqni në datë 25 mars, ora 20:25 në Belç TV.